Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta thot se censi është i trukuar dhe jo transparent. Sipas tij, vonesa e publikimeve është e pajustifikueshme duke e krahasuar dhe me procesin në Kosovë. Shifrat janë të trukuara, kjo është e padiskutueshme, prandaj edhe vonesa e këtyre publikimeve është e pa justifikueshme, mjafton të bëni një krahasim me Kosovën për të kuptuar se sa mira kilometra larg Kosovës jemi pse takon standardeve të transparencës. Është të sigurt që sot në Shqipëri ka shumë herë më tepër apartamente se sa banor, individ jo familje. Dhe se Shqipëria është projektuar për të shpopulluar nga njerëz të saj, nga të rinjtë të saj, nga forcat më krijuese, më të talentuara në vend, edhe për të zhndruar në një parajsë për gjithë trafikantët, për mafjen botërore e natyrisht edhe një vend tërheqës për turistët. Dhe kam theksuar edhe njëherë tjetër se thjesht turist në Shqipëri është gjë shumë e mirë për shkak të klimës, për shkak të detit, për shkak të ushqimit, për shkak të faktit që këtu kryqëzohen edhe disa kultura të tjera, sepse janë në mes të mesdheut, por ju e dini se çfarë tmerri është t'jesh fermer në Shqipëri.